emri aktorit Donald Veshaj dhe moderatorës Bora Zemani janë kthyer në krye fjalën e mediave roz. Së fundmi aludohet dhe përflitet shumë që ata mund të jenë bashkuar sërish. E nëse nuk mund të mjafton të kjo, sot është përfolur gjithashtu se Bora mund të jetë pjesë një filmi ku do të luajë edhe Donaldi. Pak ditë më parë në Instagram qarkulloi një video ku Bora Zemani shfaqet krah regjisorit Erjon Bubullima. Asnjëri prej tyre nuk tha asgjë, por pamjet e dyshës në vjen mjaftojnë për të aluduar që pëndodhë. Si pas Anabel, regjisori Bubullima kishte në plan të realizon të një film ku do të luan edhe binjakët Veshaj. For aq kusa regjisori zgjedhë të mbajë di sekrete projektit e ti, një lajm i tillë mbetet vetëm në kuadër aludimi.